Jemi tek pjesa e debatit social, sot do të diskutojmë shumë për jetën e natës dhe një shqetësim shumë të madh të kohëve të fundit, mbyllja e kafeterive të shumta. E për me diskutu për këtë temë, sot është kënaqësi me pas një panel kaq të mirë që kemi diskutu për gjithçka, po zakonisht i prezentoj të gjithë, sot po e prezentoj vetëm ministrin e kënaqësisë Arjan Hencen, a e kam na njoftu me kabinetin e ti. Arjan, mirë se erdha. Faleminderit, mirë se gjetëm, mas parti na paske bo me hile se edhe ashtu ti je si borbar dhe dukesh na shtamon si shkurta biqa, po dukmi. Se shmi a bot. Ta e shduk t'i marë. Dhe ne kërë rëzukën hirë me që atë në stage, virë në ashtu atë më rrini pak në ikon. Apo mnine? Sot pushim për qafë e kena veshkusat. Se prej këtë zuka për masë. Si të qo falderi, sonë e sot e më ledha kabinetin do pizavën së ministrave, zuka që është ministr për qashtit të gastronomisë, është kryetari shoqatës të gastronomit Prishtinës, Deniki është zavën së ministr për çështje operistike dhe interpretistike të ndryshme. Loa Rosi, kjo është tamam për çështje argëtuese. Ndërsa unë kur të lodhëm këta folin për mua. Apo në dëgjojmë kështu? Harrove me cek edhe për Denikën që është edhe baritonist. Barinetist. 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 Që i bjen? Baritonist. Baritonist. Shpeshar jeni bashk edhe gjatë ditës, jo vetëm gjatë mbrëmjeve që ju bashkojnë kështu? Cilin e nga të smonë më shumë? Po, na jena këtë, po mëjnë, ekonomia jo nga më lidhë këtë gollet e njajta edhe mënyra që shkena me bëjtë qefin bashkë, na nashë që në edhe ma shumë, kështu që në me kalu në ako shumë bashkë, për mungus njohënin me tjetërin, zdikë për se dhe në me thonë, si dhe ma i porë në zdikë. Që une e po në gjëzë, më në që une e ose ma i vogli, këtu dhe këtë në gjohën mu. Po, për njësi kalojnë amirë, desa dhe të ngusëmja nuk kemë në ngusje serioze. Edhe kjo një me ka zënë që kjo industria jonë, për po që jena konkurent në puna, jemi edhe shok të mirë edhe bashkëpunëtor të mirë. Po kritikat, ma të shpeshta që jepë një tjetërë të zukë? Ska nevoj për kritikë. Se përrem ka shumë vonë. Ktheu ma herët. Unë e vetonin e kritikoj si da mos kone fundit për shkak frizurës. Që është të më gjelozu. Sepse? A i njëri e pagun ma shrajt i frizirin të kritikon? Poni me. Ti qaj që pagun qërë dhe të fmi, unë i përmën. E përmendit që zakonisht një ndërkomitet më të shumë të është se përren shumë vonë. Si janë zakonisht fundjavat për juve, sa këni komitatë dhe familje? Po, a dyshysh, po mërej, e prem tjashtunja është pak ma ajo dinamika që na lodhë pak ma shumë se na lidhët e prem tjashtunja, edhe pse përshem në rastarit dhe Denikit, kryshështë edhe Luarosit, këta i kanë edhe dhe tjera tjovës që i kanë qëtë dinamizën najtë, po, realisht qashtu. Po, është lodhë, është më në preme lodhë, po, s'po di, sa po mu mi menagju. Ve që e ndrojmë kështu ditën me natën, dhe më thonë ndrohet, kështu edhe shpesh për shamull të shtunën prej zonës, shkojmë pazar të kjerrave, që ato e kena ofër, e këshyri që ako me blenaj sana. E në zona të bli pulla në ditë në nxas, si kështë të antigona bli ma një pull, ka të vjenë, kështë bli pull, loqka, i që për të jenë, o, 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 në krye qytetë, si do mas. Po, kja... Ndoj një pak të faktorët, pëse po ndodhë kja? Po, ta në upreka, pak e po ta një parë, më kapi edhe nostalgia, po është edhe në ndërlidhë edhe me krizën ekonomike, edhe me fozën poshtë epidemike, edhe u lidhën këtë faktorët, edhe i përmena disa emna që nas Prishtinasit edhe njës që banojnë Prishtinë, se mështë... Se halo ata që ka njës që jetojnë Prishtinë që 20 vjetë, halo se në vetë vjetë i dinë ato vene, ka ndonjë ato vene, edhe po ndërprejnë që e tradita veneve me kona fatë gjote, kur dihet që një lokal, një kafeteri, klienti e një vetën si në shpeqa, dy kamet edhe e thonë një qapënaqit me pipe i shpis. Kështu që ato shpijat tona, jënë zvoglu pak, ka ndiku shumë faktor, kohën e fundit normalisht të krizë ekonomike që ka këtë botën, po jo veç neve, e të na jenë faktor të ndryshëm që mujna mi diskutu ma shumë, dhepse nuk isha pas qef me folë shumë seriosisht për këtë punë, po e ardhë mi java pratë pritet mura atu, me ka pritme në dhe me vazhdu jetën këtë njësoj, ta shte edhe Ramazanin haro, ta më në liberalizimi jë mësumë, se këtë porë të i hazun njësë në për Selanika në për Evropë. Më përmënej ma shumë exageru edhe kështu si tim, po, në nuk e pota ato më bashkë një ka, ka në jetë notët asë ka, ka me posë edhe gjithon ka posë. Mune me posë up and downs, periudat caktu me pëzëm shkurt, jo shumë i qitë, e lidhë, ta shte ka lidhë Ramazoni, apo këpëtën? Bjullin e lokale vë në pota për periudin 20 vjeqarës. Po, po, në long term, ajo është tim
tim tjetër që ka nashta është edhe çështje menaxheriale. Po, është kriza ekonomike, po si është vrehet, vrehet, sidomos pas pandemisë. Dieta e natës nuk nalet edhe krizat më të mëdha, edhe vitet 90 ka punuar dieta e natës. Edhe kanë kënuar njerëz si Deniki edhe në atë kohë në rokupim e lehmë tash. E për këtë është fjala se unë e polidha në këtë temë, unë mendoj një si Zuka. Është një fazë e cila për shembull sidomos tash që u hekën vizat, edhe njerëz kanë qenë edhe shumica pyetjes që alos kanë dalë jashtë me pa qysh është bota jashtë anë këni. Edhe këtë njerëz janë të rujt tollat, pak a shumë s'po dalin, s'or fazë kjo, që tham edhe marrët. Edhe troshat. Edhe troshat. Edhe po shkojnë, edhe po shkojnë kanë një weekend edhe po harxojnë bajagit holla jashtë në për se Evropë, Evropë, Amerika, sa ne po sigurisht. Po ndonjë. Ama është fazë shkurtë, se mëse na prap kthehen këtu edhe prap ka me vazhdu jeta natës prej verës. Nis me talla. Tash vesh si të rahatuat kua pak kryet Ramazani, veç është tjetër muhabet. Qëta, dëshysh të në kohën, dëshysh bësha nërvëz, u të diskutej ke shumë, jetë anotës, po jetë anotës është qajona, dheri që tash, dheri në djetëtor, na kem të kërsit me neja. Ta shabdena për një muj, nuk ka logik, ka ndodhë se anë që s'kina pas qef me ndodhë. Edhe më mbyllë lokale, për një me nuk është mirë. Po tash, ka lokale që ju në bjullë për kesh menajgjim, ka lokale që ju ka imponu si problem, ka lokale që ju në qelë edhe shumë, nështë ta një pjesë që së mujnë përnu krejtë. Kështë që ka shumë elemente që mujnë edhe mu ka në bjullit. Mu që ka më preki edhe ma shumë qatë preki në teme, këta një gazetor të kapën për mrapsht, të tiso gazetor normal, që gazetor të klikime, vaj që me onë që dojnë me mri fomen, edhe që ndreqin komentet e tyne, ndreqin në statusat e tyne, ja bujnë njerëzve goti për me sho njerëz dhe për me kritiku, më në sho, dhe njësë që jëndu dhe gazetorve, kër të shohën për tjere, për aty atyne si akona, e neve dy qysh përna gjujnë si, për janë ndreqin njerëzve më në sulmu, qaj energji negative tani qaj e të pëndojnë, po. E kanë kështë interpretuat statusen? Jo, nuk kështë interpretu shumë, po me dhe është qaj farë më lefi, që asoj armotës, që është të shumë Facebook për gjithë shka, qaj e shkepet energji negative tani. Qka është problemi ma i madhe dhe që shumë një vetë knasësi me një njerëzë, se me shprej një qasim lefi, ndaj lokalin, ndaj gastronomisë, ndaj kafiqave, ndaj pronarve që së rëzështu unë e këmë përmenë një emision tjetër që nuk përdi pëse pëndodhë që ajo, qka për post mirave që i kena pru, qka kam pru keqë, a përden, një kimo sa ferë, ki ku me që, kimo sa ferë të thirë, boma një vend se ose qka do tjetë, e mështëfolim koneksion tjera që i nga kriju. A kina i sa pëshpis më qitë? Po, po. Edhe po shonë edhe po li pëshpis më qitë u birë. Unë e gazetar të kështë që shojnë, në që ka ma shumë shojnë ata komentu si është një njëri i ka 5 fake accounta. Po, jë gazetar. E dhe shumë, laga, atë ja futin kërë. Ka vojnë terenin, a? Pa në qenë gazetar gjëtë mirë, tashtë javit bobi kafejgjike, kejtë regullë. Që ata kur të shojnë, bile ju këshalut, bile le të shojnë ma mirë, dhe të din kur me qitë presen, ën, ase le të din me shkru mirë. Së edhe dëshyshë për t'ja futi, Po, e një rrash, ma nështë që ashtu që ata si morëm se... Edhe kemë në që kom e kalu, kanë më shkru... Kalan, jo ndë kur, se dëshyshë më të është morë me shkru në kortë gjuhës Shqipe. Dhe më mësu me shkru. Jo marra. Shqip, shqip. Që njëri për shaman t'i ka kryu fakultetet. Kof marrën e shka natën. Se shë e kërkur. Që e na natën do kurse i kryu, në është të më përgjësi. Na? Na do kurse na t'gjuve. Ti unë t'ku më po t'y japonisht të full. Unë e natën, unë e natën, dhe e se nërshavesha, po të të nësëtisha. Duaras, dhe ti i ke mbri shumë generata që ka ndru shumë dërvite. Ka ndryshu edhe shia e qëtëtarve në përgjësi se qka kërkojnë tash kur dalin. Pa, dyqysh, aje pun shkan në stop, dalin gjona të reja, tu update-en edhe gastronomia, do me thonë shërbimi, alkoholit, gotat, spedi, shia, muzika, gjithë shka është adin, si thonë, me kohën, edhe na e për cilim, do me thonë, i përshtatemi. Ose më sëtojna që nashtë adhe bojmë, harrova që i thojnë. Që zunë ka përgjësar që ta inovacionë. Kështu që ka dalim të madha, bedin kështu që këta njerë këthejsh kështu sidomos të Facebook i po t'i qëtë ato memoris që ka ndodhë ndër vite. Edhe shë ka njerë dvjen morë për shambull me qka je morë ose kur të shë ka njerë zugën që shu dohë këpara 12 vjetë a i ku kurome që a bëj skip. Që 12 vjetë, që i kom me ty fotët, 2 vjetra, ma shumë se 10 vjetë, unë kiti kom tekta.
Jo, të shacionamit i po dikur. Unë e më imesit fëtë dhe treve, ju ishë një duke parënjës dhe dvjetët. Jo, se furë, jo, mo, mo, mo. Ja, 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 ja. Ti zgudë. Që të aman, kërcënim kësë publika. E të shumë përshkatë rëma shurë. Kërë përshkatë shumë. Ko screenshot a ke, atë dhe... Sa të screenshot a të shumë të rëzikshëm. Dhe ne këmë ndryshimin në atmosferë, në përgjithësi, kur jemë bëmje muzikore. E vrenë shumë ndryshimin ndër vite, sa ka ndryshu atmosfera, kërkesat e klientëve që janë zakonisht? Unë jam qëtu me Lukin që tha më herët, gjeneratat vinë e shkojnë, po shërbimi edhe na që ofrojmë, që ka do që ofrojmë njerëzve që vinë, duhet me qenë shumë unik. Për që ato edhe kohë si ka rezistu, Bambuja, Aneksi, Lipsi, këtë sërën i kanë rezistu kohë se i kanë përcjellë gjeneratat edhe kanë ardhë i kanë ofru gjithmonë shërbime të reja. Edhe kjo është qëtësi kryesor i neve që ofrojmë knaqësi për njerës tjerë. Sepse gjdo herë jena ma inovativ, jena ma energjik, jena ma se, ta shësa ka me zgatë kjo, nuk dim, po që kështë edhe shefi për këto punë të jashtme. Kjo gjatë ka me zgatë, s'ka pëse më nalë për me ne, kjo është vetë në tari shërbise një të publiko nevojnë, na kena nevojnë për me punu, për parësia jo nështë i na knoshmi të punu. Për dalim prej profesioneve tjera që nuk jo vim pas janë, ati na në bank, nuk besoj që i vim pas janë me punu, ati na në komun. Na edhe knoshmi jo të punojnë, a veç, a për dalë të problemi që njës menojnë që na veç po knoshmi s'po punojnë, a që da tani na shojnë, dhe menojnë që... Si njëtë që më punë njërë smutën, hajtë se ti sa si voqë, aty veç për kopë, aty veç për kopë, aty veç për kopë. A dhe gjurë, prapë që pëthojnë apak nashojnë, nashojnë, për prapë e kena një përqindje jashtë zakonisht dvogël që nashojnë. Por njëri është të atakant. 99% njërë dhe na dojnë, po ku qaqë soj kumë vrejë të ne. Për me një këtë varë të shomën sa me viktimizu pak vetën, se për din kultura jonë ka qef mu viktimizu, tani me fitu vota e kena, për din qëta. Ministër, ja ke njës me rojë shka. Që këndë ru parti. Ue, së po mërëzit në hesë. Ministër, më së më të që ke njës me rojë, po të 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 Ato e shkarku në orë me. Gatë gure, gatë. Po jo s'pjëshatë. Ajo kështë s'pjëshatë se djërës që me adhonë ta më në pustin, edhe pse vjen dita, besoj që ju tretë më ne me krypu në temë, si së boshku. Jetu i mësua, a? Që tretë të mësua, a? Mësua, që adurime. Po që farurime më rejtë që tina? A se nive që pa? Po tretë janë me krypu në tina. Tret një alon atina? Po dhe. Në aspektin ekonomik, sa jeni real me qmime në përgjësia? Ka ankesa dhe në këtë pjesë prej klientëve zakonisht? Po të ashtim varët veqë, kur të shenjirit një ujë, më nëshë me pi në market me 25 cent, me një lokal të maholës me 1 euro, me një lokal ku ka muzik live me 2, në hotel me 3, kështu që puna e shmimeve është rangi, nivelli, i vlerësën të sene. Edhe ujë e kohën që jeshme? Po me leqa, duhet me u shërby ujë falas me leqë. Po, me paja kina shërby gjitha ta ujën, po se di pse pa dalë kështë e leqë, e kina bu nuk e di pse ajo ja pa të fut këtë dikush. Aja, pa spontanisht edhe funi-funit njëri që qenë diqka me shqit. Qenë diqka me shqit. Se na edhe pa e pru vendinë, vesh na kena qit ujë prej kruën. Së është diqka, përse për këtë shmimeve. Ka raste për shambull nësë do lokale që kanë probleme me ujësilësin edhe përdorin rezervorin, e që ato ju tregojnë që është i rezervorin. Përdorin me rezervor përsh, që më smunol ujë kur, edhe nuk e pina. Nuk e di që si ka thonë dikur dikoj na me pagu ujën e... E dhe shkata zene të mojnë posin debote politike, spedisë në rëgumë. Jo, që përdu mund dërlidhë të shmime. Ona pa përshës është të shojnë rënë. Në politikë, në kena në shqipësi. Po të shojnë rënë. Edhe në tavolinë që shkja bojnë. Jo, përdu mund dërlidhë në shmime, se që shmimi po është shumë, po varian se edhe është, ko shumë elemente pëse ta imponën shmime. Edhe një vend prezom që është e bën koncept ekskluziv, edhe e bën një investim 40 punëtorë që operojnë që aty, i ki një 5 menagjera, edhe i ki kvalitetin, do më thonë që e pagun kvalitetin e fundit që e egzista në treg, edhe në alkohol edhe në shqem dhe ato, edhe që ato ta diktojnë edhe qmimin e produktit final që e qetë, ose koktelit, ose që ka do tjetër. Kështu që është
klienti vendos, a do në me shku një qasi vene, a do në me shku një pap pak ma lirë, a do një taver ma lirë, a do në me shku një qajtore, që është shumë normal, a po këpëton, ose një coffee shop, ose ku do tjetë. E për që ata nuk e di pëse duhet mu akuzu u për qmime. Vesh nuk shkën. Nësë është duke të shtrejt, nuk shkën, ko ma lirë. Gjithmon ko ma lirë. Me ko, pa shkën si të shkën që të shtinë, omë, dy nërë, dhe është të zdeshtë. Istanbul, po. Si, unë që nuk po sushi, po hote tora që mo, po, po. Si është, po. Sushi të janë mi që mu fotografu, po thojnë. Po thojnë, a? Po, më përgjësi, këtë pjesa e duhanit tani më është, po, taman, që po zbatohet. Kjo është pa për tema problematike, për fillimit, kër u bo ligjë në 2014, në shumë ligjë strikt për me gjithë zbatim të na, edhe nga kam met neve barra ma madhe dhe dënimet ma të moja, kur ki njëri që nuk të ngën, nuk të zbatëm vendimin, edhe tani të e po tjetrin, edhe më rrinë dherë të mës respektimi i ligjë. Nga kalion neve për shamu me lujtë rolin e policit. Për dherë sa nga gjithë për 2014 kemi kërku se shoqatë, kemi kërku më boni toks ekstra për venet që dojnë me pi duhonin, edhe që ato toksa, sa do që vendosë në organet për kotëse, që ato toksa me shku një fund për shërim të njëzve për mjekësi, diçka. Nuk kena gjithë përkrojë, kur ka me të alo ligjit që shtu të zbatu. Edhe nuk është që s'ka ligjen, sidomos të edhe në Evropë, këtu në shtetet të rrethit, po, egzistojnë që ato ligjit, po, që e ki venin me pi, mujnë me bollet e cigareja nuk përshkaj që ato i pjetë, atë dhe qysh. Edhe gjithkush vendos të rritë. Gjithkush vendos. Edhe tash ata që pa janë kohen, zakonisht për lidhëm të Facebooki, për duhonin anë e knepë, se s'po zbatot, tash që s'po pijet duhonin, s'pi shenë kafe gorë, zdi që avu ku metën ata njerë, zëmë. Si du mështë tash në Ramazan, në avyn që ata në animu. Që ata që janë kohen në Facebook, për duhon që ata nuk pishen njerë në kafe gorë. Edhe shumica që ata që janë kohen, që ata e dhezin. Veç aty bojnë burrat mirë. Po, po, fiks. Ja, no, ditën ju pëngën duhoni. E për dyshe edhe mështë harojnë... Kur t'i pinë një dyrakia, ta një e pinë edhe ata. Mështë harojnë shesin bileta për MyFest. Të shpesoj rrasë me i tregu, e, që së shpejte. Në dojnë shqitje edhe në dikur rrët 80% një shqit, dhe 20% kështë që... Bërë mështëri. Bërë mështëri. Mësuni tani e ola gjoma dhe mu një, veç mu në s'ma gjete. Ako në bilet për shpis. Bileta. Na muknojnë si gjithmon. Po, po, MyFest jemi bogati 25-28 prillë në Ulqenë, si zakonisht hopë e sezona, është edicioni 17 i festivalit. Me modestim, me thonë që festivalit ma i vjetër, që ka morë për mos ata më në serioze. Ja jepëm një shtymi Ulqinit, harrojna dimnin, harrojna të lashe të dhe se të shohëm Ulqinin dhe zonën Ulqinit për herë të porë në gjatë vitit, nga shkon këtë vitin morë të njëki. Po që edhe ma pak pësmuhën njës për jeshna për i reumës kohën e fundit. Keme marë kabinetin së komplet, Denikon? Kabinetin atë gjithë jena bashkë, pejse zoherës të porë dhe rritë fundit, kur kom e kona nuk e di jena këtë bashkë, muzika kom e kona larmishme, se që zakonisht. Zuk, pëndalim edhe pak të kjo pjesa e muzikës, a është regullume në nivel komunal? Kjo pjesa se nësa duhet me undalë muzika? Po, realisht që për para gjithmonë nuk unë një mësë koordinim edhe mes policisë dhe komunës, që realisht të qita shpesho që është. Kjo veprimet e fundit të komunës, realisht patë vullnetë. Pa të vullnet edhe me regullu si qashtje dhe mu do si kode dhe ajo krek mu rahatu, mirë po prap përshqijet që ka problem. Ka problem të fillu pre implementimit e derit e edhe të gazdalar, të që me thonë, të gastronom, të me thonë, është një mësë koordinim me styne dhe realisht nuk përgjën rahati. Përgjën rahati, po... Të zhurmës të komunës, që të skiqare pa e zbatut, ose shkën dënimi automatikisht, edhe të thire që i buhën në polisi për prishe trendit dhe qësis, e ata vinë, polisia intervenon vishë në bëzë të thires pa u verifiku a është për një me, a nuk është për një me. Qashtu, mi më shumë shkort atë i Shqibjena jo. Na ato aparatat i këna qitë badihova. Për shambull, se kur nuk po mirën parasi u shheqë, unë e kom aparatin edhe nuk e te i kaloj e di sa decibeli kom të lejume, nuk e te i kaloj asni here. Vishë në sveshë atë i një dikush, edhe veç mos shasojna dënurë. A është taj tipi Vranjevc, a është në Gjakov, a ku është veç a këpëmërësh me thirët i në polici, edhe policin i kitë të derë, dhe po, unë i akuzaj që ata njerët që nuk miren me qatë punë, që më morë vesh, kush me intervenu që aty. Për gjithmonë këtë farë. Se tash dhe më thonë,
U bok ishte si zgjidhje, po dulqi s'është zgjidhje. S'është zgjidhje. S'është zgjidhje, kështu që japet thirr kush don, kush don mund të kujna don mi aprish. Edhe që realisht çdo të pranë të shtunë, sidomos çta koncepti i orit edhe aneksit edhe bambus që kanë muzikë, do të thonë këta realisht dënohen çdo vikend. Nuk se di edhe qysh çka ka mendohet me ato dënime, po është po ne mos ko nuk ka logjik, apo nuk ka logjik në bio 10-50% shkon i pagun edhe hajt. Kështu që alo është me si problem edhe është si problem. Tash, do më thonë, s'po shikot vetëm atë pjesën e decibelve, po me orë, a është deri në orën 22, 23. Policia ka që vepron në pishë të antitësisi, se kjo decibeloja është problemi komunës, që komuna nuk denën, se na jena në dyonë të mujna mu denu. Edhe më së folim ato gojle tjera që tha mu vënu të shpia që i kena në gjithë të topi mësuse, të topi të drusë, të topi të bovës, të na omë të utut, jena mbit. Po, apet më knoqëm punë, apet më knoqëm poplën, edhe atmosfera pozitive në me, nuk më ngënë në Prishtinë si zakonisht. Se po të vetën që u bona në nërbaz për pak. Mose Prishtë, që të si një aras asë një herë. Mali, ma. Denik, po Denikun kërë keme zakonisht të këndu, sa decibel që kanë atë, apë mundër në me këndu. Nështë ta rritë të pak, a kërë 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 koordinim mes komunës edhe mes këtyve se duhet më bo ligji. I njëti i cilit përshamu të lejon me bo muzikë diri në orarin e caktum edhe qaqë. Ose ama kur thirin ata që po thirin, që s'denti apo thirin për Gjakovës, apo për PS, ajo do më thonë veç po vinë, po ta shkruin tiketën edhe ma e keqa është që për demoralizën njerës. Se ata me si po vinë vonë, në nora 10 pjanis naja, edhe po vjenë edhe ty po ta mshel naja nora 1:30, edhe njerës pasnera prapë s'po dalin, se pëthojnë, okej, unë e po dalë pepi një pije, edhe të mamë pianis mu bo naja, tak, po duhet me nalë, po duhet me shku në shpe, më se dhëtë, jo, ma mirë heq nuk po dalë. Bëden, edhe që kjo është si... Po dhe, që më përqenë e kja. Po dhe pëse me dalë, kur të ko konstant qatë problem. Po, hajtë na veshë më shpe, po qika 60 marët ja nisin më veshë për me dalin atë. Përmendaj gjësore, me fini fini. Taj, dhe në... Mirë, ki kollë, mirë, po pasharo mirë për fulë. Po mërë. Për sërët e dhe nikë për ata që s'kanë dëgju, ma mirë, ma mirë. S'pa folit ashtë. Mjerë e folit. Më se mundon një. Parë të njështë. Në përgjësi, jetën e natës, mund temi që e kemi në gjendje të mirë, edhe nuk ka probleme. Mirë, është pak e plagosën me qëtu në gjallë që hëndonë, po kaluse, po mërej kaluse është. Kaluse është. Mundu me thonë që e kemi jetën e natës më të mirë në rajon, pasu që kush do që vjen musafer prej qëfar do vende, e kemi pas. E kemi pas. E kemi pas. Jo, adhe që shqebe... Zukën optimist njërë. Jo, se kështë Kosovën si rajon. Jo, po mërej, nuk është kesh. Kështina me qytetit tjera, nëse kështë. Qërëm, adin që është, unë e qëshem të e po. është të ndru edhe, jenë të ndru edhe konceptet. Jenë të ndru edhe konceptet pak, edhe tani edhe ajo ka pësunin ndryshme. Ndrimi gjeneratave dhe rinia nuk, qërëm, na një farë mënyre kena pos kafishin edhe kena pos jetë. Rinia, du me thonë, po nështë edhe ju në hopë shumë horizonte, edhe knashtit nuk i gjenë veç në për lokale, në për neja, në për asë, gjojnë edhe dika tjetër, gjo që unë nuk menej që është keqë. Mirë, po në metë neve me luftu që me metë në kam, me punu, migra, edhe më konë jetë anotës e zhvillume, edhe më zhvillu halo me inovacione. Që kënë ndryshimi që më thupë me krasu me juve, kërë jemi kontri edhe kërë keni punu, keni ike edhe për shkollës për mësë më vënë në punë. Që ata jeni sukses shumë sëtë. Sëtë dhe kini ka marrë që të të vëmë falë se u vënova, u habita të ushyrë të këtëk. Që më të ndryshim matë malë. Po, dhe, po, sakë qështë. Kështu që të në asanet për ndikujnë ka pak. A ka ndiku edhe të kjo pjesa e punëtorve? Qështë është folë shumë, si dhe mos për e viti 2004, s'ka ndiku? Folë shumë e sa ka pos frikë që ka me ndodhë, që a i fare zëdu, se jo nuk ka ndodhë. Stabilina nuk i në anina i lokal që i ka i fare të loshet më. Edhe ku shumë a shumë e dalë me shetit? Edhe kjo është exageru. Edhe kjo është exageru pak edhe kërë një farë panikë, se qa për dhjënë e si tash përbohën edhe matematika pi të mundu me shojt ato, me shojt ato, tani po ka për njerë dhe përthonë që se po iki njerë Kështu që... Turistat i logaritin që po ikin. Ata së po ikin, ata po shëtitën. Një, që kena mungjes. Minisja. Brave, brave.
Faleminderit ministër, shumë jemi për emisionin. Jemi rregullueshëm. U harru që tash po shmëron. Ç'ka emision? A ka mu transmetuar për 8 mars apo? Jo, Lula kanë vetë. Ah, vëllazë. Faleminderit shumë ministrit dhe kabinetit. Lula vetë për 8 mars. Të ti jeni shumë të kujdesshëm. Gjithmonë. Ekipa në Maqitin Mense në me... Këta mirën me këtë pjesë, a? Edhe këta janë po, të kujdes shumë. Vesh kanë tregu sot, ke marrë në emision edhe... Zuka shefi protokolli. Qa për dhe protokolli? Zuka shefi protokolli. Zuka se shkoj krejtë, dërri sot. Mirë, për gjithë që njëse, u duf me shku me marrë ato, se ishë metë, dikon, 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 shku a mora që të qofat. Rrugë meta. Mësë jam Are, mundesh me po një krasem kështu në përgjithsi, prej krejta të viteve më herët, prej kur ke fillu me omar me gastronomi, me lokalin përgjithsi, me sot, në qëfar do aspektit të atmosferës? Është pa krasushme, me kur kom fillu me punu në 1990-ën, me sot do është pa krasushme, po ashtu e fillimi i pas luftës, me sot përparimi është... Përparimi është shumë i madhë, përparimi, biletje, po ta mi ma bet një vend që kem, rrukullën, salatën, peqesin të arsi dekar. A para 15-10 vjetë u duf me shku në shkup me bli rrukullë për salatë, se s'ka posë rrukullë të nahiq. Kështë që përparimit të nasa. Rrukullën herën e parë ku menu që në adin, adin, zdofije që i dalin betan. Adin kështë në përqyshe. Po qajo është, po. Sa se ku menu që. Po qajo është. Menaj po që ka jup profesionalizme, ka jup nivelli, janë investimet serioze, po menaj mirë jena. Po në krasje me shto vendet e rajonit, për shumë me kryeqytetet, me Shkupin, Tiranën... Me Shkupin... Ma mirin, no. Shkupin për mas, Tirana ka evente. Ka ma shumë evente... Ka lek shtimë investime, bo. Bash, lek ka ma shumë. E ka evente ma madhore, a bëdin. Populata... Qëta është bële dhe një kjo koni, super event. A bëdin, kështu që ka po... Dhe lek, dhe lek. Ka ndodhi, po... Po në se kësha në rrugë, ma pora që të kësha jetu... Shashtë, shashtë. Se mujna me shku. O shtu në përgjësi mirë, mirë jep. Mirë e nga valoj mirë. Po le, ja, absolut. Po vazhdoj më knojsh, si gjithë më knojsh që të të fundi djeta është e shkurt, së më nesh me këtë ditën e djeshit kërë, kështu që gjithë moment që e ki knojshu si... Plus asë me klo bajbin e vedës, me klo djelin, vitaminën D, edhe këtë djeta është shumë e bukur. Pra është përja njësëm në lëqen prej 26 prillet, da? 25 prillet përja njësëm në lëqen, deri njësëm fund sezones, po vazhdo njëta edhe në Prishtinë, që Prishtina u bo ven ma turistik, se këtë venet turistike në rajon, po më nëj përshka këtë diasporës që vinë, faktikisht është turizm, aktivitetet përnatshme, vëllën qyteti gjatë 2 mujve. I ki 29 dit, 29 nat i ki, për shembul verës, gjdo nat event, këtë klubat, këtë barat. Edhe ura, kur ura, se shdo është vjetur. Keni periud, kështot, keni periud që u mshelën dë, a beden kështot që u murën dë. Po, qëta, po edhe ju mshelë, ju nqelë, kanë më qelë. Nevoja për tema. Po, sa, sa, sa. Po, ka mu bo mirë, veç sabre e bjenë selamete. Do bëhet mirë, si që përtot edhe Luar Hase. Një 3-4 kolegë një nushëm edhe u ankojshin që ka ropë unë, asë një jam rinë edhe rrugët. Pash bile juve një mënëzotin atë dy njëta që me bërë naqë që së një nujnë asë. Një kalaj e kini. Si për vetë, ja? O, falë për vetë edhe. Unë për i fajnderoj shumë që ishtë pjesë e emisionit fundjavë, se zakonisht... Neja, dhe pjanisi me foli japonesht, këne se që përtote dhe zuka, kështu që u kuptuam shumë mirë, se ku e kemi jetë në natës për momentin? Faleminderit, mirë e ma mirë. Mire ma mirë, fajtësi, shihemi prapë. Faleminderit, faleminderit.